Ce ne grep bllokuru? Policin me kurse të ishin. Ce ne grep bllokuru? Dakor. Ce ne grep bllokuru? Mos përdor dhon kundër policisë do jini në burg. Kaç? Ose ti mos ta prekim me dorë. Mos ta prekim me dorë. Mos ta prek me dorë. Afro. Fatian. Vazhdo punën. Ik. Erdhën votën presion nxjerrën normën para nesh. E para punës. Nxjerrën armën polici para protestuesve, mush pistoletën. E dita ne duam ne ishim për protestë pasore. Ato duan të revoltum na provokutën. Pak janë ti populli kukcion, edhe këtë ketë drejt legjitime nuk na e lë me dalë çetu. Do